Kompania e ndërtimit Victoria Invest me pronar Fatmir Kuçin po ndërton një port jachtesh dhe një kompleks turistik gjigant në Kalan e Turrës në Kavaj. Vlera e investimit, të cilin Kuçi po realizon në bashkëpunim me kompaninë zviceriane Finsec Port, në total arrin 20 milion euro. Projekti koncesionar shtrihet në 17 hektar dhe parashikon ndërtimin e hapësirës për akomodimin e 850 mjeteve të vogla lundruese, ku do të mund të vendosen dhe mega jahte mbi 50 metër. Është një nga kompanitë më të njohura të ndërtimit në vend me bazë në qytetin e Elbasanit. Ajo është themeluar në 7 shkurt të vitit 2003, pikërisht nga Fatmir Kuçi. Victoria Invest, e cila e ka shtrirë aktivitetin e saj tregtar në disa lloje biznesesh, ndërtimi, që nga ndërtimi dhe projektimi i rrugëve, pastrimi i mbetjeve urbane, prodhimi i inerteve të rrugëve e të tjerë. Kompanitë e Victoria Invest e kanë shtrirë aktivitetin e tyre në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Sipas ekstraktit të qendrës kombëtare të biznesit, kompania është angazhuar në ndërtim objektesh dhe materialesh ndërtimi dhe prodhim parafabrikatesh betoni. Deri në vitin 2004, siç tregon ekstrakti i QKR-s, kompania ka patur aktivitet në fushat e mësipërme, por se nuk shihet ndonjë ndryshim i kapitalit. Ndërkaq në vitin 2008, sipas të njëjtit burim, kompania ka ndryshuar kapitalin duke shënuar dhe rritjen e aksioneve. Kjo kohë përkon me periudhën 2008, ku rruga Milot Morin ishte në ndërtim e sipër. Në fund të vitit 2015, kapitali total i kompanisë rezultonte rreth 20 milion dollar. Biznesmeni fuqishëm dispononte një motoskaf gjigant, si dhe disa mjete të tjera lundrimi, të cilat u sekuestruan nga policia pas ditën e djeshme, të cilat ishin pa dokumentacionin përkatës. Fatmir Kuçi njihet dhe për lidhjet e tij me Partinë Demokratike, teksa figuron të jetë sponsor i saj. Kompania ka fituar vitet e shkuara tendera për ndërtimin dhe ristrukturimin e disa prej akseve më të rëndësishëm rrugor në Shqipëri, porte dhe në rajon. Mes tyre bie në sy ndërtimi segmentit Kukës Morin, loti i 3, rikonstruksioni i rrugës Meje Dobrosh Unik, rikonstruksioni i rrugës Librazh Qafstut, lot i 2, rikonstruksioni i rrugës Kuçov Belsh Cërik. Në vitet 2004-2006, kompania ka qenë mjaft aktive dhe në procesin e privatizimeve në Kosovë. Aty ka arritur të blejë këto 4 kompani strategjike: Mirusha LLC, Pharmakos Austrian House LLC, Lavertari Blektori LLC, Drenica Land LLC. Aktualisht, kompania ka fituar tenderin për ndërtimin e rrugës Kërçov-Ohër dhe të rrugës Gostim Gjyral Belësh. Kompania numëron 470 punëtorë dhe ka në zotërim 574 mjete transporti, mes të cilave një numër të madh mjetesh të rënda.